muslimanët e vegjit, shpet e shpet feja e përmbledhur, shtyllat e islamit janë shahadeti, të dëshmosh shahadën la ilahi lallah, shahadën në Muhammeden abduhu wa rasuluhu, që dhe me thonë nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhammedi është rob dhe dërguar i ti, falja e namazit, dhënia e zekatit, agjerimi i muajit Ramazanit dhe shkuar në haxh për atë që ka mundësi. Ndërsa shtyllat e imanit janë 6. 1. Besimi në Allahun e lartësuar, besimi në engjit e ti, në librat e zbritur, në profetët e dërguar, besimi në ditën e gjykimit dhe besimi në kaderin e Allahut, të mirën dhe të keqen e ti. Ndërsa ihsani ka 2 pjesë përbërëse, një që të adhurosh Allahun sikur se e sheh atë, edhe pse ti nuk e sheh, di se ai të sheh ty.